Kosovës, cilët e kanë ataku Vjosën dhe e kanë akuzuar gjithmonë se ajo u bë shkaktare që në vitin 2021 Lidhja Demokratike sipas tyre u shkatrua dhe ra në 12%. Pra Vjosa i ka larguar me qëllim, nuk i ka thënë mirë tekstualisht që largoj këta. Mirë po e ka sjellë situatën në atë mënyrë që këta mos mund ti ketë brenda vjetës. Po në fakt perceptimi nga jashtë ashtu duket se LDK-ja në këto zgjedhje po luan vetëm për të bërë Vjosa Osmani presidente. Gjithçka në funksion të asaj. Në funksion të Vjosës edhe në funksion të Lumirit. Pra gjithë aparatura, infrastruktura e LDK-s është duke përdorur për Vjosa Osmani dhe Lumir Abdixhikun, jo për antarësinë, jo për meritokracinë. Absolutisht meritokracia nuk është kriter për të përfaqësuar LDK ose për qenë kandidat për deputet, sepse të kujtojmë që unë personalisht kam qenë vazhdimisht kundër Abdullah Hoxhit e këtyre. Mirë po, nëse flasim në aspektin e meritokracisë, ata kanë shumë më tepër meri se Vjosa momentalisht në LDK, sepse Vjosa u largu për 5 vite, e la LDK në mjerem. Dhe tashmë ata njerë që i kanë qëndru LDK-s për 5 vite, në gjitha fortuna që i kanë galuar, në momenti kur erdhi Vjosa e gjeti shtratin në gatshëm dhe ata u lanë jashtë. Pra, si me pak fjalë jashtë barkës anijës së shpëtimit dhe ato hodhën der. Edhe mund të largohet prapë. Dhe prapë do të largohet Vjosa. Sot me thirr Albin Kurti, Vjosa Osmani dhe me thonë, po të bëj president ajo shkon. Pra, Vjosa ka vetëm një synim për të bërë president, nuk intereson asnjë gjë tjetër. Dhe duket që Lumiri e ka nuhot një lloj populariteti që e ka pas Vjosa, të cilat çdo ditë po i zbehet realisht, mirë po qëllimi i tij është për të rehabilituar vetëm brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës. Asnjë gjë tjetër. Pra, gjithë loja LDK po luhet për Vjosën dhe Lumirit, jo për një gjë tjetër. Po, brenda LDK-s ka nga ata që edhe mund ta kenë kapërdirat e kapërcimin, sepse pak muaj më parë Vjosa Osmani ishte në shesh për të protestuar për lirimin e katërshës malle. Po pikërisht, përduket që edhe kjo ka qenë një prej arsyeve që zotri Kurti nuk është se ka kandiduar Vjosën, edhe disa arsye tjera, pra që në parlament tha që po luan bigjaz me ndërkombëtar, pra disa deklarata të saj dhe një lloj puçi që po flitet që është bërë një takim që është bërë në Washington me ku ka qenë i pranishëm edhe ka qenë Vučići, Edi Rama edhe Grenelli, pra një lloj puçi thuhet që Vjosa është munduar atë dhe një lloj për të bërë Albin Kurtit. Mirë po kjo mbetet për të zbardhur ditën VM, pra me të filluar fushat në presë që të ketë deklarime nga deri tani e kanë ruajtur njëri tjetrin. Po sigurisht zotri Kurti sepse nuk dihet çfarë ndodh pas 7 qershorit apo Jo, zotri Kurti besoj. Sigurisht në fushat do të përdoret kjo. Besoj në fushat do të ketë. Zotri Kurti është një njeri i cili është i ditur që në fushat nuk të kursen. Albin Kurti është person që nuk të fal. Ai politikisht është kafsh, nuk të fal, asnjë gjë. Pra nuk është se do ta kursej Vjosën. Mos mendoni se do ta kursej. Albin Kurti e mban mend nëse i ke thonë para 5 viteve një gjë jo të mirë, ta mban mend. Lere Vjosa që ato deklarata që ka thënë. Nuk, po pikërisht Vjosa është hakmarrëse, po tani është personalisht. Vjosa është zakonisht hakmarrëse, Vjosa është inaçore e klasit lart, bra. Kështu që po është tim tjetër kjo mos dalmi. Po ideja është që pra do të ketë një sulme të vazhdueshme ndaj njëri tjetrit pas 27 të maj të këtij muaji. Në javën e ditëshën e fushatës. Po do të ketë edhe aty do të ketë shumë përplasje të forta dhe zotri Kurti dhe nga eksponenti po edhe nga i vet do të ketë prezantim të këtij plani famkes që sipas tij ka synuar për të bërë pushë dhe për të arzuar dhe ku Vjosa u përdor sipas tij nga Edi Rama, edhe nga Grenelli dhe thuhet që organizatori i këtij takimi ka qenë Batonaxhiu, ai vetë ka thënë në një prej televizionit që kam qenë pra organizator. Kështu që me pak fjalë këto janë që po përfliten edhe pritet që dalin në vazhdim në ditën në vazhdim edhe për publikun në gjë se ne njohemi këto gjëra, mirë po për publikun në gjë pritet dalin pa. Faton, po Bedri Hamza kush ja mori listën? Bedri Hamza është thjesht një administrator i përkohshëm i Partisë Demokratike të Kosovës, nuk është kryetar, po themi de jure, de facto mbase Amer, po de jure në kuptimin asaj se janë 2 ose 3 persona nga mbrapa që e tërheqin atë,
dhe që nuk kanë leju që Kush i luan në fijet atje? Kush komandon realisht tek PDK-ja? Po përflitet në rastin e zotërit Limaj, po flitet që është ky grupi i Prishtinës. Pra, grupi i Prishtinës ku bën pjesë Urani Ismaili, Vlora Qitaku, Memli Krasniqi. Pra, ky është grupacioni i Prishtinës, cilët po momentalisht po e tërheqin Bedri Hamza nga mbrapa, dhe nëse shemi listën Bedri Hamza është i pari, Urani Ismaili i dyti, Vlora Qitaku i treti. Listë, po të shoh. Ju po thoni që grupi i Prishtinës e përjashtoi Fatmi Limajin. Po, nuk e kanë dëshiruar sepse e di për dy arsye. Së pari që ata tentojnë për të bënë një tranzicion partisë nga një parti që